Presidentja Osmani thirrje serbët mos të dëgjojnë listën serbe për bojkot, thirrje një vjen edhe nga ndërkombëtarët. Kosova feston 16 vjetorin e kushtetutës, akti më i lartë juridik i shtetit vlerësohet si ndër më modernët. Sot 25 vjet nga betejë e Koshares, thyrja e kufirit Jugoslav me Shqiprin vlerësohet moment i kthesës historike. Pas muaj të Ramazanit, besimtarit islam festojnë fitër bajramin, jepen mesaje urimi për paqe e solidaritet. Mirëmbrëma shikues të televizionit publik. Presidentja Vjosa Osmani kërkoj që sërbet në veri të Kosovës të mos i dëgjojnë thirjet e listës serbe, e cila kërkon që të bojkotohet procesi referendumit të 21 prillit për shkarkim të 4 kryetarëve në veri. Presidentja tha se ky bojkot vjen me urdhër të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Republika e Kosovës në bashkëpunim me aleatët kanë të marrë të gjitha veprimet e nevojshme në mënyrë që qytetarëve të ofrohet kjo e drejtë. Të mos ju cenohet në asnjë moment e drejtë dhe ata të realizojnë këtë drejtë të lirë dhe papërgjegjës. Për fat të keq, edhe kësaj rade është Aleksandar Vučić, ai që nuk e mban fjalë që e ka dhënë para aleatëve. Edhe në takime ku kanë qenë prezencë edhe kancelari Scholz dhe presidenti Macron, por edhe në takime të tjera ku ai kishte garantuar që nuk do të bëjë presion të paligjshëm ndaj serbëve që mos të morin pjesë në një proces të tillë. Për fakt të keq, edhe një herë po e dëshmon këtë lloj presioni të paligjshëm të cilin e realizon në përket listës serbe. Dhe unë besoj që aleatët tonë janë duke parë me kujdes se si Serbia edhe një herë po muamohon serbëve të Kosovës një të drejtë që në ata do të mund të realizonin në përputhje me ligjet dhe në përputhje me regulativën të kodifikuar edhe në uzimin administrativ dhe po e dëshmon edhe një herë që nuk është për pashe, të që nuk është për stabilitet, por për kundrazi është vetëm për dhullë të cilën e ka zgjedhur si metodë për zgjidhjen e problemeve. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kërkuar listës serbe dhe iniciativës qytetare për liri, drejtësi dhe mbijetes që udhëhiqet nga Ministri për Komunitetet dhe Kthimnena Drashiq që ti zëvendësojnë antarët e dorëhequr të komisioneve komunale zgjedhore. Gjithashtu, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikoi listën e votuesve për procesin e votimit për largimin e kryetarëve nga funksioni në 4 komunat e veriut që mbahet më 21 prill. Komisioni Qendror Zgjedhor u ka dërguar listës serbe dhe iniciativës qytetare për liri, drejtësi dhe mbijetes, kërkesë për zëvendësimin e antarëve të dorëhequr nga komisionet komunale zgjedhore. Në lidhje me funksionimin e komisionit komunale zgjedhore, në datën 78 prill, pra nga zyrtarët ekzekutiv të komisionit komunale zgjedhore, kemi pranuar dhe dorëhequr të antarëve të KKZ-ve të përbërësuzve nga lista serbe, pra në 4 komuna, dhe përvetësusi KKZ-s nga GI SPO në komunën e Mitrovicës së Veriut. Lidhur me këtë, sekretariati ka dërguar shkresën dy subjekteve për zëvendësimin e antarëve të KKZ-s në këto dy komuna, pra shkresa është dërguar sot dhe afati për zëvendësimin e antarëve të KKZ-s në këto dy komuna është data 19 prill dhe në orën 16. Në mbledhjen e së martës, KQZ mori vendim për akreditimin e grupit të parë prej 18 vëzhguesve, të cilët do të mund të përcjellin nga afër procesin e votimit më 21 prill. Katër organizata vëzhguese kanë apliku për akreditim, dhe këto janë, do me thonë, Radio Televizioni Dukagjini me 8 vëzhgues, Telegrafi me 3 vëzhgues, Arbresh.info me 3 vëzhgues dhe Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me 4 vëzhgues. Lista përfundimtare votuesve u votua me 10 vota pro dhe një abstenim. Kjo listë përmban 46.556 votues, apo 1.461 votues më shumë në krahasim me zgjedhjet e 23 prillit të vitit të kaluar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar procedurën për përdorimin e kamerave në vend votime.
Vendosja e kamerave sipas KQZ-s do të bëhet duke siguruar plotësisht fshehtësinë e votës, sepse do të vendosen në skajin tjetër ku do të jetë kabina e votimit. KQZ ka bërë të ditur se qasja në imazhe mund të sigurohet vetëm nga institucionet legjzbatuese. Më 21 prill, qytetarët e 4 komunave veriore do të mund të votojnë pro ose kundër shkarkimit të kryetarëve që u zgjedhën më 23 prill të vitit e kaluar. Që ky proces të jetë i suksesshëm, duhet të votojnë pro më shumë se 50% e qytetarëve. Misioni OSBE-s në Kosovë ka bërë thirrje servët Kosovës që të ushtrojnë të drejtën e tyre për votim dhe të mos ndikohen nga thirrjet e listës serbe për bojkot. Edhe Bashkimi Evropian sëri shprehu keqardhje për vendimin e listës serbe për të bojkotuar procesin e votimit për largim të 4 kryetarëve nga komunat në veri të Kosovës. Zëdhënësja e BE-s për politikë të jashtme Nabila Masrali në emër të Unionit rikujtoi se është kritike që në zgjedhjet lokale gjithëpërfshirëse serbët e Kosovës të marrin pjesë pa kushte. Ajo çfarë mund të themi është se shprehim keqardhje për vendimin e listës serbe që të mos merë pjesë në votimet e planifikuara për datën 21 prill në 4 komunat veriore. Kjo vjen pas bojkotit të tyre të mëparshëm të zgjedhjeve lokale të prillit 2023 në veri të Kosovës. Megjithse zgjedhjet lokale të prillit 2023 u zhvillua në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës, ato nuk ofruan një zgjidhje politike afatgjate pasi bojkoti serbëve të Kosovës rezulton në një pjesëmarrje shumë të ulët të përgjithshme. Ne e morëm parasysh shqetësimet e shprehura nga serbët e Kosovës në lidhje me procesin që mundson zgjedhje të reja lokale. Megjithatë, ne i bëjmë thirrje listës serbe që të rishqyrtojë vendimin për të mos marrë pjesë, pasi demokracia ka të bëjë me pjesëmarrjen dhe elektoratit serb të Kosovës dhe të shfrytëzojë të drejtat e tyre dhe të shprehin mendimin e tyre politik në kutinë e votimit. Dhe sigurisht, BE-ja kujton se është kritik që zgjedhjet lokale gjithëpërfshirëse në të cilat serbët e Kosovës marrin pjesë pa kushte të mbahen në 4 komunat në veri të Kosovës dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja për kryetar komunash do të siguronte një përfaqësim të plotë të pushtetit lokal në veri dhe do të ndihmonte në depërshkallëzim, ndërsa votat e përsëritjes janë një hap në këtë drejtim. Për këtë çështje foli edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Rode, në një intervistë për RTK, në cila do të transmetohet sonte. Por paraprakisht diplomati gjerman u prit nga drejtori i përgjithshëm Shkumbin Ahmet Xhekaj. Ambasadori i Gjerman u informua për sfidat e RTK-s të ndërlidhura me çështjen e financimit dhe pronës së padefinuar, ku theksua se raportet për këto dy çështje janë dërguar në kuvend nga bordi, por cilat ende nuk janë vënë agjendë të diskutimit nga kuvendi. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s falenderoi ambasadorin gjerman për mbështetjen e tij të vazhdueshme për fuqizimin e medieve në Kosovë dhe njëkohësisht kërkoi mbështetje për disa projekte kapitale në radio-televizionin e Kosovës. Me këtë rast, diplomati gjerman u njoftua me investimet e fundit në RTK, me studion e re dhe investimet kapitale në teknologjinë e transmetimit. Më pas, ambasadori Rode dha një intervistë për magazinën informative Lajmet e Fundit, që transmetohet sonte nga ora 20:30 me gazetarin Arton Mulliqi. Në intervistën e ambasadorit Rode dhe në për RTK-n, ndër të tjera i thotë se vendimi i listës serbe për bojkotimin e procesit votimit për shkarkim të kryetarëve në veri të vendit nuk është politikë konstruktive dhe i dëmton serbët e asaj pjese. Rode tha se ka 18 muaj vetëm bojkote dhe se lista serbe pas thirrjes së sërishme për bojkot duhet të përgatitet edhe për pasoja. Në një shtetë të drejtës, nëse nuk ke një fuqi që të ndryshosh gjërat, bojkoti është më së paku i nevojshëm. Prandaj, ne i ftojmë të gjithë qytetarët dhe partit politike në veri që të bëjnë të pamundurën që në këtë proces të marrin pjesë dhe që ta përfundojmë atë. Ne dëshirojmë që të kemi një rezultat që kryetarët e komunave dhe kuvendet komunale të zgjidhen
që do të reflektojnë shumicën e banorëve atje që zgjedhësve dhe për momentin nuk është ajo. Dhe kjo me bojkotimin, me thirrjen për bojkotim, atëherë kjo komplet shkon një rrugë tjetër, që 18 muaj kemi vetëm bojkote dhe kjo nuk është një politikë konstruktive. Qeveria Kosovës e ka ofru një proces demokratik për serbët në veri dhe kjo ofer duhet pranohet nga serbët dhe ta shpresim ne që ata duhet që ta pranojnë këtë, nuk e kuptoj pse nuk duhet që të ndodhë kjo. Lista serbe nëse thrasin për bojkot, atëherë duhet që të llogarisin edhe me konsekuenca. Komiteti për Liri Qytetare, Drejtsinë dhe Çështjet e Brendshme i Parlamentit Evropian sot votoi në favor të heqjes së vizave për qytetarët e Kosovës që posedojnë vetëm pasaporta të lëshuara nga Serbia. Holders of Serbian passports issued by the Serbian Coordinator Directorate. Komiteti për Liri Qytetare, Drejtsinë dhe Çështjet e Brendshme i Parlamentit Evropian ka votuar në favor të heqjes së regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës, të cilët posedojnë vetëm pasaportat e lëshuara nga organet serbe. Për këtë vendim kanë votuar 34 eurodeputet, 7 ishin kundër, ndërsa 12 kanë abstenuar. Raportuesi për vizat në Parlamentin Evropian, eurodeputeti Matjaž Nemec, ka cilësuar se heqja e vizave për banorët serb të Kosovës është hap i rëndësishëm për të parandaluar diskriminimin ndaj këtyre qytetarëve të cilët sipas tij rezikojnë të trajtohen ndryshe nga banorët tjerë të Ballkanit Perëndimor. Ky vendim teknik nuk është një përpjekje për të zgjidhur mosmarrveshjet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, por një zgjidhje pragmatike për të siguruar trajtim të barabartë, ka vlerësuar Nemec. Hapi i radhës do jetë votimi në seancën plenare të Parlamentit Evropian ndërmjet 22 dhe 25 prillit. Pas përfundimit të procedurave në parlament, dosja kalon tek Këshilli i Bashkimit Evropian, ku ministrat e shteteve anëtare gjithashtu duhet të votojnë për këtë vendim. Pas liberalizimit të vizave për Kosovën, qytetarët e vendit të cilët posedojnë vetëm pasaporta serbe, mbetën të vetmit në Ballkanin Perëndimor që nuk gëzojnë lirinë e lëvizjes në zonën Schengen. Kjo është arsyeja përse në nëntor të vitit të kaluar, Komisioni Evropian propozoi heqjen e vizave edhe për poseduesit e pasaportave serbe në Kosovë. Në anën tjetër, qeveria Kosovës shpreu keqardhje për votimin e sotëm në Libe, për cilin thotë se nuk reflekton realitetin e së drejtës për udhëtime pa viza të qytetarëve nga komuniteti serb. Klisman Kadiu, këshilltari i zëvendës kryeministit Bislimi, në një reagim ritekson se pasaportat ilegale të lëshuara nga Serbia shkelin sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës, andaj dhe nuk mund të njihen apo t'jen dokument i vlefshëm udhëtimi. Kadiu tha se shtyrja para e këtij propozimi ka ndikim negativ në integrimin e komunitetit serb-kosov, por edhe në procesin e dialogut, duke rikujtuar se prej momentit kur është iniciuar ky propozim nga Komisioni Evropian, Kosova ka informuar vazhdimisht të gjitha institucionet e BE-s për pasojat dhe efektet negative të një vendimi të tillë. Sot u mbushën 25 vjet nga betejë e Kosharës. Kjo është një nga betejat më të rëndësishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës në luftën për liri. Si çdo 9 prill, sot atje pati tubim përkujtimor, ku përveç familjarve bashkëluftëtarve, morën pjesë dhe kreret e shtetit, presidentja Vjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti. 25 vjet më parë në Koshare u zhvillua një ndër betejat më të lavdishme të UÇK-s në kuadër të operacionit Shigjeta. Ishte momenti i thyerjes së kufirit jugoslav në drejtim të Shqipërisë. Që kufiri mes Kosovës e Shqipërisë të bie përgjithmonë. Në 9 prillin e vitit 1999, rënë 114 heronj të UÇK-s, ndërta komandantët Agim Ramadani, Salit Çekaj e Abaz Thaqi. Familjarët e të rënëve, krahas dhëmbjes dhe krenaris në çdo përvjetor, janë në Koshare,
ata dhe i gjithë shteti, përkujton sakrificën dhe kontributin e tyre për atë dhe. Është detyrë t'i kujtojmë ata që kanë shfaqur guximin e një zgjedhje të qartë, të rrept dhe të vendosur, e që tani janë pjesë e historisë të këtij vendi. Në këtë betejë kanë rënë edhe qytetarë që përfaqësonin kulturën, ëndrat, vlerat e vendeve të tjera, të bashkuar tashmë në jetën dhe vdekjen e tyre me shqiptarët. Edhe në këtë 25 vjetor të betejës së Koshares, në ndërim të të rënve, homazhe bën krerët e shtetit e përfaqësues të ndryshëm politik. Presidentja Vjosa Osmani tha se betejë e Koshares është një prej më të rëndësishmeve të UÇK-s gjatë luftës për liri. Betejë e Koshares është monumentale në historinë tonë të re. Prandaj sot ne i bëjmë homazhe trimërisë, guximit dhe sakrificës së atyre që luftuan dhe ran 25 vjet më parë. Kryeministri Albin Kurti tha se historia e Koshares është një ndër veprat më ideale të UÇK-s. Një kronike plot kronologjike, ditë pas dite dhe ngjarje pas ngjarje, si një histori totale e betejës së Koshares, mbase do të ishte një ndër veprat më ideale për luftën e UÇK-s. Para kësaj date, komanda e përparume e ka përgatitur planin operativ për heqin e kufirit shqiptar dhe këtë plan e kanë prezentu Sali Qeku dhe Agim Ramadani dhe kombinatu une si komandanti ati formacionit dhe mbi bazën e ati planit është heqë kufirit shqiptar. Në betejën e Koshares, që zgjati disa ditë, ran 114 dhe u plagosën 423 luftëtar të UÇK-s. Megjithat numër të madh të vrarve, pati edhe nga ana sërbe, e mbi të gjitha forcat e Serbisë u shpartalluan duke rënë përgjithmonë kufiri Kosovë-Shqipëri. Betejën e Koshares se kanë përkujtuar edhe liderët e partive opozitare. Kryetari i Partisë Demokratike, Memli Krasniqi, tha se kjo betejë në historinë e luftës sonë shënon një nga fitoret e mëdha të UÇK-s. Kryetari i Lidhjes Demokratike Elumir Abdixhiku theksoi se akti i trimërisë, më tepër se simbolike thyrjes së një muri pushtimi, ishte frymëzim për rrugtimin tonë drejt lirisë. Kryse kryetari i AK-s Ramush Sharadina i tha se thyrja e kufirit Kosovë-Shqipëri ishte ditë gëzimi për të gjithë shqiptarët, veçanërisht për luftëtarët e UÇK-s në vijën e frontit. Për betejën e Koshares u fol sot edhe në Podujev, në 25 vjetorin e saj, aty u dha premiera e dokumentarit Shtigjet e luftës me regjisor Aslan Bajrami. Shtigjeve të luftës. Luftëtarët e lirisë pas 25 vitesh ju rikthyen shtigjeve të luftës për të rrëfyer dhe treguar historitë që përjetuan në frontin e luftës. Rikthimi i tyre në Koshare u pasqyrua në një film dokumentar me autor e regjisor Aslan Bajramin. Premiera e filmit mbushi plot teatrin Avdush Hasani në Podujev. Në këtë ditë të veçantë, ne kujtojmë respekt dhe admirim trimërinë dhe sakrificën luftarëve të të gjitha njësitë luftarake të kësaj betaje, e veçanërisht njësitën special pitbull, të cilët me guximin dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm morën pjesë në operacionet luftarake të betejës së Koshares. Ditën e parë, kur ka fillu incizimi i dokumentarit, dikom thonë, e ki fare letë me bo këtë dokumentar që i ki protagonistat gjonë. Jo nuk do të flasë për filmin, këtu do me thënë gjdo gjë është shkruajtur, edhe integralisht, dhe ajo qëfar është specifikuar dhe përzgjedhur, dhe që ju do të ndiqni një dokumentar. Dokumentari u shfaq pikërisht në 25 vjetorin e betejës së Koshares, ku ranë 114 dëshmor të kombit. Homazhe për të rënët sot u bën edhe në Kaçanik. Atje mori pjesë kryeministri Albin Kurti, i cili tha se ndodhet aty për të nderuar 28 dëshmor e 32 viktima civile të vrarë në Ratkos e Lagjën e Re. Duke rikujtuar shkallën e krimit të Serbisë mbi shqiptarët, përmendje dhe vrasjen e Nebili Vorekës, 105 vjeç. Në përkujtim të 25 vjetorit të betejës së zhvilluar në Lagjën e Re dhe në Rakos të Kaçanikut, ku u ranë heroikisht 28 dëshmor dhe u vranë 32 martir nga okupatori sërb, sot u organizohen homazhe.
I pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti, i cili bëri homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Kaçanik, pranë lapidarëve në lagjen e Re dhe në Rakoc. Ai tha se Serbia nuk zgjodhi mjete për të përdorur kundër popullatës shqiptare. Forcat e Serbisë okupatore, terroriste në ndërsymjen e tyre genocidale që synon të shfarosin shqiptarëve, nuk e kursyen edhe plakun 105 vjeçar në Be Livorikën. Lavdi 4 grave dëshmore këtu në Kaçanik, të cilët ranë në ballafaqim të drejtë për drejtë me armikun duke e mbrojtur popullsinë civile, është Mukadeze Lika Muhaxheri, janë Jehona dhe Lumnie Raka dhe Emsale Frangu. Në përkujtim të betejës në lagjen e Re dhe në Rakoc, komuna e Kaçanikut organizoi tubime përkujtimore. Me këtë rast nga folësit e shumt, u tha se fal gjaku të të rënve, Kosova sot frymon lirshëm. Jemi në vendin ku luftohej, flijohej, sakrifikohej, në vendin ku ipej gjithçka vetëm e vetëm që liria t'i sillej këtij vendi. Pra familje të dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Sot ju keni dhimbje, keni mall. Po malli dhe dhimbja gjithmonë do të mbeten në hijen e krenarisë të cilën ata na e lanë. Në këto tubime përkujtimore, për nder të rënëve, u shfaqen edhe programe artistike me këngë e recitime. Dita e sotme është rëndësishme edhe për një të arritur të madhe të Kosovës dhe qytetarëve të saj. Kushtetuta e Kosovës mbushi 16 vjet nga miratimi. Mes 11 festave zyrtare, 9 prillin vendi e feston si ditën e kushtetutës. Në këtë ditë u dhan shumë mesazhe urime. Në ditën e kushtetutës, presidenti Alvjosa Osmani rekonfirmon përkushtimin për zbatimin e aktit më të lartë juridik në vend. Ajo tha se dita e miratimit të kushtetutës është normë supreme që përcakton identitetin dhe vlerat e shoqërisë sonë demokratike. Në këtë ditë, kryetari PDK-s Memlik Krasniqi tha se në këto 3 vjet, kushtetuta e Kosovës më së shumti ka pasur nevojë që të mbrohet nga qeveria e vendit. Teksa uroi këtë ditë, Krasniqi tha se kushtetuta është simboli i unitetit. Nën kryetari AK-s Besnik Tahiri tha se këtë ditë Kosova është duke u ballafaquar me një qeveri e cila në mandatin e vet do të mbahet mend si shkelse e kushtetutës. Gjykata kushtetuese e Kosovës ka kthyer mbrapa ligjin për Këshillin Prokurial të Kosovës në tërsi. Ka kthyer ligjin për masat e përkohshme të produkteve themelore në raste të veçanta të destabilizimit në treg në tërsi. Ka kthyer ligjin për zyrtar publik pjesërisht dhe ligjin për paga pjesërisht. Në ditën e kushtetutës, forumi i rinor i LDK-s zhvilloi aksion simbolik para ndërtesës së qeverisë duke shtruar një tepi të shkruar gjykata kushtetuese. Fatkeqësisht në vend të urimit sot duhet t'ja rikujtojmë kësaj qeverie se gjatë mandatit të saj kushtetuta e vendit tonë është shkelur plot 7 herë. Ditën e kushtetutës, qytetarëve të Kosovës u uroi edhe ambasadori SBA-s Jafri Hovenier. Ai tha se shteti i tij është krenar për mbështetjen ndaj popullit të Kosovës deri në përmbushjen e vizionit të përcaktuar në kushtetutë për një Kosovë të lirë, demokratike e paqdashëse. Ambasadori Francës në Kosovë, Oliver Gerot, uroi Kosovën në ditën e kushtetutës. Ai tha se respektimi i vlerave dhe i dispozitave, një ashtu edhe pavarësia e vendimeve të gjykatës kushtetuese, është qelësi për një shtet ligjor efektiv. Kushtetuta e Kosovës u ratifikua me 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi me 15 qershor të po ati viti. Ajo garanton të drejta dhe liritë themelore të gjithë qytetarëve të vendit. Në këtë 16 vjetor të kushtetutës, disa nga hartuesit, por edhe zbatuesit e saj, ngren lartë për mbajtjen e aktit më të lartë juridik të shtetit. Si kushtetut moderne dhe shumë avancuar, ajo garanton lirit dhe të drejtat e gjithë shtetasve të Republikës Kosovës. Kushtetuta e Kosovës e cila konsiderohet ndër më modernet, që ofron liri dhe të drejta për të gjithë padalim, shënon 16 vjetorin e miratimit. Një ndër hartuesit e kushtetutës e Kosovës, profesor Arsim Bajrami, vlerëson se kushtetuta e ka luajtur rolin e kushtetutës shtetformuese, derisa thot se ka pas shkelje të saj për gjatë këtyre viteve. Rirja e sovranitetit të plot Kosovës në Veriu dhe fatkesisht akoma edhe sot e kësaj dite, atje nuk kemi struktura krejtësisht funksionale që funksionojnë mbi bazën e kësaj kushtetute, atë ky ka qenë një problem politik. Ka qenë një problem i rëndë politik dhe
Kosova nuk ka qenë forte dhe i lirë për të përdorur gjitha mjetet në dispozicion për të ashtri sovranitetin, është kërku vetë përmbajtja apo kujdesje. Sfida e dytë kanë qenë shkeljet e kushtetutës, si një shtetë i ri, jemi balafacu me shkeljet serioset kushtetutës, nga të gjitha institucionet sëtërore. Fillimisht parlamenti ka miratu mjaft ligje kundër kushtetuse, pastaj kemi dy presidentët cilët janë larguar për shkeljet serioset kushtetutës, për natyrave të ndryshme, pastaj kemi pas edhe mjaft probleme të rënda politike, pra kriza politike. Ndërsa ishtë nën kryetari gjykatës kushtetuese, Kadri Kryeziu tha se kushtetuta i ka plotësuar kushtet e shoqërisë, derisa tha se ka pak vakume, të cilat duhet të amendamentohen me rritjen dhe zhvillimin e shoqërisë. Gjykata kushtetuese ka dhënë provimin jetësor, pra të arsye se ka, jemi një gjykatë e re, fillestare, pa përvojë, përkundër asaj, bashkë me miqtë tonë, sidomos me administratën amerikane, gjykata kushtetuese deri më tash e ka dhënë provimin si gjykatë, një organi centralizuar i cili ka mbrojtur kushtetutën, normën kushtetutën dhe të drejtën e lirisë njerëzore. Me kushtetut, Kosova është definuar si shtet i pavarur dhe sovran, me sistem demokratik të qeverisjes dhe respektimin e të drejtave dhe lirive të njeriut, si vlera themelore të shoqërisë. Nesër në Kosovë është sërish ditë feste. Pas muajit të shenjtë të Ramazanit, besimtarët islam festojnë Fitr Bajramin. Në prag të kësaj feste, kryetari Bashkësisë Islame të Kosovës, Miftiu Naim Tërnava, duke uruar Bajramin, tha se kjo është festa më populore që prek të gjitha shtresat dhe kategoritë e shoqërisë. Ai u shpreh se kjo festë shënon një moment të veçantë për komunitetin musliman, duke treguar vlerat e përbashkëta të dashurisë, harmonisë dhe solidaritetit. Urtësia dhe esenca e festës së Fitr Bajramit është gëzimi dhe hareja e cila troket thellë në shpirtrat e besimtarve, të cilët falenderojnë Zotin e madhruar që ju mundësoj dhe ju bëri të lehtë agjërimin, adhurimin, faljen e namazit, dhënjen e zakatul fitrit, leximin e Kur'anit dhe kryerjen e obligimeve tjera edhe gjatë këtij muaji. Bajrami është ditë falenderimi, kur forca të pasurve dhe dobësia të varfërve takohen në dashuri, mëshirë dhe drejtësi, të frymzuar nga qielli përmes bamirësive të shumta. Në këtë ditë besimtarët i lënë me njan shqetësimet, ngriten mbi horizontin e parashikuar, ka domethënie kësaj feste, harrojnë fatkeqësitë dhe hallet, nga se fryma vllazërore e Bajramit sikur fshin gjurmët e urrejtjes e të dëshpërimit, pasi kjo festë është një vijë ndarëse e rikuperimit të shpresës për një jetë më të mirë. Drejta për abort është një çështje rëndësishme në fushatën presidenciale amerikane, për cilën dy kandidatët Joe Biden dhe Donald Trump kanë mbajtur qasje krejtësisht të ndryshme deri më tani. Do të lidhemi nga Washingtoni me gazetaren e Zërit Amerikës Clementina Cencolari për të folur më gjërësisht mbi mënyrën se si po e trajtojnë këtë shqetësim të votuesve të dy kandidatët. Përshëndetje nga Prishtina, Clementina. Përshëndetje, Valbona. Na thuaj cilat janë qëndrimet e tyre rreth të drejtës për abort. Po, Valbona, përpara se sa të ndalem tek çështja që ka mbajtur deri tani kandidatët, do doja të ndaja me ju një zhvillim të minutave të fundit që lidhet me çështjen e abortit. Vetëm disa minuta më parë, gjykata e lartë e shtetit Arizonës vendosi se ky shtet duhet të përmbahet një ligji 123 vjeçar që e ndalon abortin thuajse në të gjitha rastet, me përjashtim të rasteve kur jeta e gruas është në rrezik. Ky është procesi i fundit i një sër betejë shridur me qasje ndaj abortit. Javën e kaluar, gjykata e lartë e Floridës miratoi një tjetër ligj që ndalon abortin në këtë shtet pas javës së 6 të shtazanisë. Aborti është një çështje shumë e debatueshme për amerikanët dhe ajo ka zënë vend gjithashtu edhe në fushatën presidenciale, sikurse e thatë edhe ju pak më herët, kandidatët kanë shprehur qasje të ndara mbi këtë çështje, e cila mund të luajë rol edhe në fituesin e zgjedhjeve të 5 nëntorit. Kandidati republikan Donald Trump deri më tani e kishte mbajtur larg fushatës këtë temë, por dje ai bëri publik qëndrimin e tij duke deklaruar se ligjet për kufizimin e abortit duhet të përcaktohen nga secili shtet.
Zotit Ram Shmangu, kështu një qëndrim të qartë mbi propozimin që kërkon të ndalimin në nivel kombëtar të abortit, dhe zgjodhet jetë më moderuar në prag të zgjedhjeve presidenciale. Zotit Trump ta gjithashtu se mbështes abortit në raste përjashtimore, si në rastet e përdhunimit, në rastet e incestit apo kur rrezikohej jeta e nënës. Po ashtu ai konfirmoi se mbështet mundësin edhe të fertilizimit artificial. Më herët, kandidati republikan kishte sinjalizuar mbështetjen për një kufizim në nivel kombëtar të abortit pas javës së 15 të shtazanis. Duhet thënë se Zoti Trump është shpreu krenar për rolin që e luajti që gjykata e lartë në vitin 2020 përmbysë vendimin e vitit 1973, i njohur si Roe kundër Wade, duke i dhënë fund mbrojtjes federale për të drejtën për abort, duke Zoti Trump ka aluduar se një gjë e tillë u bë e mundur fal votave nga tre anëtarët konservator gjykatës që i emëroi ai. Nga ana tjetër, në kampin demokrat të drejtat riproduese janë pjesë qendrore e fushatës së presidentit Joe Biden. Ai është zotuar të rikthej të drejtën federale për abortin në rast se votuesit amerikan i japin fitoren e Kongresit demokratëve. Zoti Biden, duke folur dje në një takim me donatorët disa orë pasi kundërshtari i tij kishte bërë të ditur qëndrimin mbi këtë çështje, presidenti Biden tha se Zoti Trump e dinte se aborti është një çështje politike për fushatën e tij presidenciale dhe se në këto zgjedhje ai do të ndërgjegjësohej për fuqinë e grave. Vendimi i gjykatës së lartë vitit 2020 bënte të mundur që çështja e abortit përcaktohej nga secili shtet, dhe republikanët reaguan duke miratuar ligje që kufizojnë abortin në rreth 20 shtete, por po ashtu ata u përballën edhe me humbje politike për këtë çështje, si në rastet e referendumeve që u mbajtën në Ohio dhe Kansas. Sa i përket kësaj çështje dhe se si është ajo në nivele shifrash, një sondazh i fundit i agjencisë së lajmeve Reuters dhe kompanisë së anketimeve Ipsos tregon se 57% e amerikanëve mendojnë se aborti duhet të jetë i ligjshëm në pjesën më të madhe ose në të gjitha rastet. Megjithatë, amerikanët ndajnë mendimin se vendimi duhet t'i takojnë fund jo autoriteteve, por gruas dhe ekipit mjekësor. Valbona? Po, Klementina, të falenderojmë për këto informacione që solle nga Washingtoni. E ne, shikues të nderuar, me këtë lidhje të drejtë për drejtë, erdhëm në fund të edicionit qendror informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.